tigje. Vjem në këtë? O lori këtë. Sa vjeqari? 80 i kom lja. Im hi për 81. Të regëm me shëndet, që shpenin? Me shëndet, mas operacionit ju fart mirë, që 5 vjetë i më bën operacion. E kom jek shprit kënë krejt, së të kom heq. Ta shi e mami? E dëbt, mami njërë, po dëbt jam, adi mos s'ka fëqi, për dhe vjetë dhe aja si a hik, ma pak kam, po pa hi që shëqyr, për veti një këshyri, së bën teme, e pa lej që aty e në reqi, pas trujna për veti. Sarët kryesori, sholla në arnojnë asate? Që të të minjat, shka janë, veti bëj, e pi një kafen me nëgjes, të kryu të lëngë që aty, si pres gratë me më qohë pi vetë, i gëra bi kafe vetë e kryu, atë punë, te qyhën e te janë e knesë, mëj me qëndro me pritë. Pi bëshë i zmet vitit, halo? Më nuk në ka pak i leo që ka pak se këm pas shumë, po, u dështë me nej, besa ta një dhe syngni në bëngë në operacion, edhe këti në me nej që ti, gati, që ashtë të për viti, pak më një tësë, shumë e bëngë. Qka bën tjetër gjatë ditës? Gjatë ditës sen, baj, veç për të temin të rësuhna. Nej sen më shtin gëj, nej sen adi pak që më tere të fyti. Pse që të shpon, dale e në që të në për djem. Më anë po manë, është? Ka pak, jo pahici, nem. Nem, ka herë më këpotën kanë, po apet pahici, nem, aleo. Të rëgëm, kërë e ka në rejnë atë ko, si fëmi, që shka qenë jetë atëherë, sa o ka njetë e mirë? Valla, o hemi të kalëzo drejten, ka pasë të mi shëmë baba jem. Sa fëmi këni qenë atëherë? Të kalëzo, sa. Tjeti ka pasë me nënën teme. Edhe 12 ka pasë, sa ka i martonë dy herë. 20 fëmi baba jem, i ka pasë. Tane, kërë e bani dytin të mi me atë tjetën se fellë është puna, për... Ani pika të shkurta. Kërë e bani atë tjetën, tani, ma shkurë të da për njëve, për nënës teme. E këm pasë në nënën si me ka borë. A ka për një punë fushë, a ka për një punë shpija, a ka për një... A ka këtyrë ljupë, a ka këtyrë pulla, zëga, qora. Shka ka në deshtë, cene të shpisë ka në hangër, bashkë që kreti ka pasë bio. E ju të mija, i një më ishi nënës? Në të mija, dosë e mosë, i kena një mu nënës, sa kena mujtë dhe vlavit malë, se vlavit malë i ri, ke. Edhe me tanë që shtu i në me të gjallë, që është kena mujtë të i kër i në rritë. Nëna jeme, me boshqe, me lepe, me bëllica ka mojtë, me djathë, me këste, me... A këni dojnë ju thmi jam i rujtë bulicat? I këna rujtë vjetat, i këna rujtë balicat. Edhe ju vojzat? Edhe në vojzat, ju këna përgadit ushqimin, këna shku nora, këna të buhe, vlavi e ka bojtë, të kemi prunë, nënë e ka këshyrë, e këmë pas nënën e shnysh, për ke marakaj me marë dhe një grua, kënë jasritit i halit më shkërt, për edhe hajdu me marë nënë e jam. Si a prishri në është në ta merë. Doj e mbëllë për tëj, po kësën nga e thasë, nuk i lëngë të minë ta merë në të bashkatën. Edhe e mungërë. Sa vajza këni qenë, sa mutra? 4 mutra, 4 lazën. Një mutë është ta shumë ka dikë ma madhja. Ishalla për gjëllat. Ishalla, faleminderit. Të rëgëm ju vajzat e të shpija, qa bëjshë? Në vajzat të shpija, fshin shumë, pëne shumë. Dohan mellë shumë, me marrë kishën e dinarë, vargëj shumë, qitë shumë, e terë shumë, kur vike, vjeshta, dërzëj shumë. A fitoj shumë e sanë dhe jo? Pu, ja, pu, në ka këqyrë, lavi. Ja, isha Allah i bandë gjenet atje se më ka diki me odhe, ku Aravic, a intereso për neve, me në anën teme, që ashtë të bashkë, me fushë, me kreti, kanë ponëmë. Edhe tani u rritëm edhe na, shkohëm tani, shkë një unë, shkë qitra, shkë... Po të rëgëm para se me shku të burri, në shkolla këni pas mundësia të herë me shku? Në shkollë 4 vjetë,
pas ka pas, atë janë fshat të jemen, shkull, heqa kon, i theshin me tepë, së kur tash mi thonë gjamin. U falshin dhe pleqë, edhe i hëqen ata pleqë, sa falin në periuda, se dhe një mi marë thëmin, mi mëso, se me të në thëminja, pa shkull. Edhe se di kush i ka përnë dhe banka, ka hjene ardha të se di se pjallë së parë jemi një tani. Edhe jemi shku, 4 vjetë, i kena krymë qëtë farë, mi tipi si gjemi një, ajty. Sa me shkruve, me ledzove, me qitu. A ke arrua, dën halo me shku? Ja, sa rekur. Ju se më bjena, dhe që shtu, shkruj ka pak, se lenë pak, ti temnin tembili, halo. Tani, pse nuk e vazhdu të shkollime? Ku me pas pare me vazhdu, më trajem atërë, vallaj më nësitë që në kanë atërë, me vazhdu atërë, më rritë pak e më në kanë, me dalë pak pjasës, se ja, më vazhdu ju, lavi jem i vëgulli qaj, e kemi qo për shkullë, jo dytë, besa dhe dytin, edhe aja ka vazhdu pak të shkullën, mjeshtër i kërë, që shtu, ky vëgulli mësës. Po tani u rritën vlaznia, e në punë. Se të lishu që ndani ka pak, janë jesen me punëm që shtu, që është më ishin. Tani, a shkërt, kalium dhe që shë rritëm, po. Cila motër ke qenë me renë? Me veshtërsi, unë e dyta. Tretën e kam me një fshatë që kam ngocat, katërën e kam drenefës, një lashka drenefës që knisi, ja. Po. Tani të rëgëm, sa vjeqare ke qenë kur të kanë feju? A të ka qenë me mësit, apo? Me mësit, vëllahi, 3 vjetë këm nej. Në runoz? Po, 19 jë marë, 3 vjetë, api bjerë. 16? 16 vjetë. E dëshë ku kime shku, në qëto 3 vjetë? Me ditë, e dishë në fshatën, si janë që ty. Po, për me ditë, a me në gjyftë, kanë. Sen, asë burën se ke po kërë? Jo, kërë, po që shqepe, burë. Po që fatë po një burë. Se a nuk të kanë lona qa? Po kusht ka lona? Edhe me ta përmen e emni në burë, tish gazep more, ik, hiq. A kështë qefti me po? Po, valla i shkurt pa të kalëzë, ju. Atere kërë kusht kështë qef asën e hiq. Ja, asë. E kush arë me të regu që të kanë feju? Kush a kunauta jeme, gruja të lavit. A mërzita u zove? Ju, vëlla u mërzita, ka ishëm të njëherë që i bëda lica, sa më ishëm. E ta është i nuk kojnë mishë gëzimit i në knjaqën. Po për që ata pëtve, sa ke kojta ke kish? Ju, vëlla ku më kojtë, sa ku mujtë, ka milion vlaznine, ne onë në qysh milion, vaj jem që dikon. Që? A fillove tani që ato 3 vjetë me punu që izë? Prontën pak, prontën, dishka, dishka, përshka, përshka, prontën, ku me ka lëdu me orë, gjithë ta gjenë, lesh. Ani që ashtu ka? Lesh, dhene. Për, 2 metra basëm një unë, o zikë mishë. Mas pari herë, një unë jam e bani është krejta prej të qëronin, gjafitin, për me të spari. Kër erdhe në ta, 2 thos bogla, me nërë ti, lesh. Ku, për mu se kishin ta? Ko, s'kam posë ma shumë? Atëherë që shtu, po ja, që shtu që eshin qika. Po, edhe u shfrydzua ata që... A shfrydzua, ka leo, ka qitë, në në jemi, ka leo, i kom një muha dhe one. E kemi posë ljumin nga, tani e që umë të ljumi, e shpër leo i të mire, e tera me, e maruva një farë shtryse, me shtro, ku të shkështë, e në gjyti, në one, tjere, e. Tani a pregadit që që e zë? Po, tani i ndëk minisha dhe. Kështë ka mësu me në qëndisë? Po, mësej ke në ona e. Qështë, të ka ishë i vegrat tana. Në unë sëtë kujeshën që bishën që e zë. Një ona që i trashkësh, në. Me ty qështë. Tani e caktu në dotën për më martu? E caktu në tani dotën për më martu. Vjeshtë ka. Vjeshtë ka. Për zëtë e adetë që kanë e orë me marë, shi, si zëtë të si ti. A thojnë që kur t'i grynë ato të pësida? Hes nuk i këmë grynë, se në në jemë, thëmi ka posë shumë, për kur të fërtire, të senet nuk në ka lënë, të i kur në ka qitë vetë. A dhe që shkënë thëmi e i marën senet vetë? Aja vetë a kanë s'ka posë, qëra gra, vëqërien, për nuk në ka lënë i ve. S'këmë grynë, për s'pë dike.
Zdi... Si, që ashtu kanë thonë? Po, ka, me thonë kanë thonë, ka kry fërterët, njën si aja. A të rëgëm, ju vojzat atë herabësh i kanë atë gjegjë? Kanë atë gjegjën me ka bane, anë jeme, po me pulla, me knejsi, me ka bane kanë atë gjegjën, ka thirë kanë ka posë qefë, shëqët e minja krejtë, apqinën e vetë, kushërinat e veta, e ka bane kanë atë gjegjën për marakë. A o bësh në atër kanë agjit gjatë si tarë, që shpo buën, mbledhen vojzat ja, e kënuj? Ja, jenë mbledhë vojzat, mas darë kë kërë në gjitë kona, mm-hmm. të kanë kënjën, e si hava trupin të shkejke. Në përmërzijës, e tash ju, tash pak ma në rëshan, po ma minja. Kush u duft atëherë me ta në gjitë konën, a u konë dikush i cak? Mutra jute, mutra madhe. Tanë gjithë ke kone, në ndeshë e më shky si bëdalit, si një më qëtë, kojtë, për hajtë, puh. Tani me qaj e norë me të more, e mon men? Puh, me kije në. Atër me kije? Me kije me qëllima. Edhe shkove puh, të mure? Edhe e jërda, kër e jërda është dri pasi pulla e një këtë pishrevit, si mi bani me qëllima atër, mi bani dimintë, Atër u konë dimi, që shka qina? Dimi jemi tanë, jenë kanë, dimi jemi tanë, ju theshin si jone dverë dha, që aty ku më pasë vesh, një pa ku ma si të borav. Si të borav ku më natë, po ku për mund që është mi matë këtë, si të borav. Atë përshin të amën. Me në gjithë si mitën që kamë 39. E jërda di qysh më shkoqë. E tani, darës ma qysh jenë bërë këtë në erë? Darës ma të në erë, jenë të jërë me që jenë të jërë më dhajë, jenë bërë bërë, darës ma të për kanë zinë për kazana, këtë jërë atë mishën që zinë në gjellë barësin, kazë zije, kanë prej lupa, shka kanë pasë, më zatë, a di shka, shka o ka që lovë, e kanë bërë darës me në për marak, më njënë bërë darës ma të veqë, se kur tash zëtë një shë ju. Më të regove që se ke po burin kërë, dhe e martu. Kure pe atë pëlqej? Valë. Ja, jenë sa njëri qërtë të sejonë, se ajë qërtë të sejonë. Që që ke kalu me ta? Pa e tybe, mirë, po më ndonë në gërbet, tani më se ju, edhe fërtë keqë ju, se s'kishe vakë në zatë jetë shumë. Ju, vëlla. Masove ka shku në gërbet? Në gërbet, ju, mini herë, vëllahi, ka shku e djemë të... Shtatë zanë më ka leon djallin e tretë, se disa vjetë për bjenë. Ta shte kjo 6 vjetë i ka posë, edhe një gjysë i dyti. 7 vjetë e gjysë. Këna ne, bëqa di sa ne olë kërkon, kësajt rrethit, ty punon kërkon. Në Zvicër, mas pari ashtë kur 6 mujë. A u mërzite kur shkoj, që shesh jeta pa burë tani? Veç vetë me fëmijë. Mirë bëllë, shpër marak. Së më dhe ke fërët keqë, që kemi pasë të tukë shumë këshin pasë. E na, veç mingjën në shpe, një mingjën më dhe që shkuva anë, mingjë i plakit. E tani me qatë plak, ty ka shumë, e u lëshë shumë, e u mërzit shumë vilis në rakën me në kujë. E në nusët dilshin me punu të tukë? Me kërë, nusët. Me kërë, vëllaj, 13 shri ka një orë, kërë hingëshëm këtu, kërë ti dilëshëm atje, ne adishëm, thmejnë e vëgjën në shpi, që kjo maj madhe, u dëke me këshirë këtë dytin tani. Edhe kërë... Se të s'ke posë vakëtë? Se, për qadru që e leshëm në shpi, aja me gatohë me këshirë gjahë me krejtë. A ju ishi me rena të, kush javdoj t'i pundë? Sa ku nota kini që? Tri ku nota e në kantë. Tre burrat i këna posë, tri atë jetima, s'këna gjithë asë vjehrin, asë vjehrin. Veç dyga, qëre pështim kje, ma kom desh me lantë, jemi me përkon të minjen, si më madhën dë jenë vjehrin. Se kështu të vetë, që ke kalu me vjehrin, po të se pas ke gjithë, heqë. Se kom gjithë, që dërshke, kam bili gjëna, që atë në takshë në pas gjithë, në kështë dalë në erë, kra vjehra. E me kënota, që shë kalesh? Mi e këna kalohë, vallahi. I këna rritë mi në bashkë, koj ke njani e merë këtë qitra, pëse ishëm jashtë në të nga kishëm dhe në lepe, o dëke me dalë jashtë, se të njerë mësë më dalë për para, në gjave me nejmë shilë, si tash ku, së banke heqë, i këna
deshë të mejen, që që ashtë edhe në leshin që i pare hera, dhe së meja, ta një dje pa plët shpia që është të. Kalla blak, po. Kalla blak, po. Sa në torë ta një bot? Vallahi, nuk pa ditash, sa e në ban bëllë. Kër në ta ma dhe 5 të mi, unë 5, 10, e vëgle dhe e 4-12 qika e gjështë, jene bon bëllë, atë gratë e ogjës, edhe atë njona 3, njona 4. Mashallah. Ma shkurt. Veç kë këni mytë të gatu e të punu. Të gatu pu, vëlla. Të gatu. Këtë gjëborat në dilëshin, veç në. Ju i pas një pas 5 fëmi, sa so vojza sot jam? Onë dy vojza, 3 jam. I ke martu të gjithë? Aleminerës, të gjithë i ku martu. Ma të madhën e kam qita, që ka qotë të këtër një zanës. E kam për, dhe që është i pa fatë, gruja mi shkej. Ane, i shola për shkej. Ose të djetë, i shola të lëmë gruja. Të rëgëmë fëmija, i kanë gjithë fatën e jetës vetë, apo me mësët? Fëmija këti në tani. Jo, fëmija, ju më njërë. Të me ta? Po. Të me djemë të ju, qikat pu. Qikat vetë? Qikat i kanë zgjedhë vetë. Ma të zoja? Djetë me mësët, po. Po këti në i thesh në qëre babën nuk e kanë këtu. E kanë Gjermani, ti apet, ky ka pas në, si thënë, thëmini i ka këqyra interesu për ta, ti mjekim i ka këqyra, këtë, së kërmi, po heshmet vetë, heshmet metë, edhe kësë e ka pas jetën brakatel, për shumë e ba. Ka fitu se vopë? Po i shala, zëti. Ka fitu ja ka pagu, zëti. E, i ka 3 djemë, së kërë 3 drita. I ka 3 njënë se veç mi pa. I ka 3 qika të kana mi pa. Se cilat e kanë marë burin vetë tana. A ma mirë që pijojnë tash vetë a me mësët? Vëllohi, ma mi njëra për me ka me qëllo besninke qika edhe besnik burri. Kur ta vendus me marë që ata për shetash, se hajde nësë kimi pa dhe e këna që jetën, se këna që keq, me që të shu që me këna kalio, vishtarti me pa, pa banë vakje dhe të mi pa banë, pa qartën, me që ta telefona. Kush i ka fojët? Vallahi, nuk pa di për lyke, kush i ka keq bëllë. Po, burat për në gjyhin, pa din ku pa shkyhin, për në gjyhin vjerën, vjerën, në si në gjëfshën, të njerë kë kanë, ku, qartë, të njerë, sa dalë njën si jam e këtësy, një matë mëtë, një vetë. Ju se marë me dalë me këtësy, si dalë, ta është i, qatë në atë si të zen, i merë. Ta është në usja do të me këtësy, ju këta fje. Pu, ta është, ma, edhe në usja dhe kone atët edhe krejtë dhe. Minjëra është nuk në keqë, edhe kjo ku, minjëra, e të këti në atë minja, jam e knashtë, më kanë kalio minjëra. Edhe djallin e dyte, kam që qatër e kam dyten. Hajë të rëgam qysh ke kalio me reja? Qysh po kalio? Me reja, minjëra, ku më kalio, s'ku më kalio keqë, kanë gato, kanë qitë renin e vetë, 3 dit njona, 3 njona, unë i kom qyrë gjanë, qikat më kanë një mund për të minjë, gratë kanë gato, bukën, rejat. Një pa mbesa, a ki ka lavla? Një pa mbesa, mjanis, mashallah, kam... Ape dojnë gjyshe na ju? Kam bëllë, më dynë, për shpirë të më dynë, një pa të më dynë, mesat, stërmesa kam... Kë ke bëllë stërgjyshe? Stërgjyshe, jëmë ba. A ma shumë më gëzove kërë bëllë gjyshe, a stërgjyshe? Vëllahi, edhe stërgjyshe më gëzove bëllë, së pa di thëmi njëj që ashtu, a di pido tanë. Ani, kër i ke martu një pat? Kër i ke martu një pat, jë më gëzo për më di ke gjëna pak, a di, që s'keshin në nënë, se jë më gëzo bëllë. Nënësët i kanë gjithë vetë, për i kanë gjithë mira nënësët. Kështërimi e ka gjithë, a është në Gjermania, ka nënësja, a është me shkullë. Edhe në është përdojnë a rastën e falendrojnë a shumë kushtrimin që në ka pru këtë. E ha, ne falendrojnë shumë. Ja këna pëllëcu qefin? Ja këni maru qefin, zëtë jo maru qefin edhe jove, që është po që qef. Edhe, ku kesh, kushtrimi, dardoni e maj madhe. I ka 3 dje me një qikë. Mashallah. Mashallah, paqë, për kam paqë. Aj, kushtrimi i ka 3.
e ka dy qikane djallë. Djallë i kësajna ka një vajzë, një nësët të mira i kam tana, e kështërimi ta me shkullë, e kreshniki ta me shkullë, të misë këmë ka halja. Po, me gëvën e dytë që e ka djallë jam. Edhe të mira tana të janë, ja, ma mirë tash që po shkollojnë dhe po punojnë. U i kanë letë e kirit e vinë ka, vetë që vëgjënë djemë qirëcat, shkujnë e blinë, shajtë dy në për qifi, vetë. Po po, tash edhe burat pi unë i mujnë, kalëzëm ty atë kanë i mu burri, kërë e kanë e re. Burri më kanë i mu, më kanë i mu për të mi, kërë a ardë bënë e menë qika, vjënë i mëjke, se këtë në herë, ma qinë s'ke me pasë që të qika, adesh me leo jashtë. Tisha me zi, me kazana, me tisha, me krejt, e më ka një mëngë. Dronët me shkurtu të i ku më ka bënë kë, më ta një kësë më ka lëmë dhe alë të cëngë, se ma gje ma dhe buke se në, kur arrit kë, më ta një djemë të me. Aja ka për në të orë shëmë, ti para ka. Ashtë halo gjallë? Ja, më ka dikë që 12 vjetë, 13 i bënë kërrikë. Rëgëm Luke, ashtë e fështirë pa burë? Për bërlikë, unë jëmë sot, ka gjashtë mujë së vikën shpe. Jëmë sot, me jam e më batën, atëhere... Ta hekën mërzinë edhe të mija? Po, edhe të mija, pa ta hekën mërzinë, tani hëtë e mas një janët e mas qitit, e njësëm i fejohë, njësëm i martohë, tani qashtë e së më rakën menë, rike aj ka gjashtë mujë, vike, vike pari, që shumë të mini veshëm. A ke qenë ti na herë jashtë Kosovës? Ja, kur. A ke qenë me shku? Kur. Marë me të marë kushtrimi? Kushtrimi ma ka qo vizën një herë, për një kom ka dalë, para operacionit. Më refuzo viza dhe një ta pa shku, që atëheri shna shku, se atëheri më shku me ase. Kom pozë dhimët, për kishë na qenë rohë. Masë operacionit një gudzaj ma më shku. Se pa kam dhejmë ta, se pa rishë të për më qyrim ta djemët, me pas të mjeki, atje pa thënë me tërmin e mjeki, e sene, ja, atje së të këqyrim, gazë, pësë më këqyrim, shtekë që i vijon e konë kësu, të krarë, me më rrëkë dikon me më dhejmë, dishka, ta shtetë dhe dhejtë, ku të bëjsh, një grip me të ratë des njëri, i lea që do të me pasë. Luke, të rëgëm, jeta me mirë tash atëherë? Vëllahi, Luke, tash ma mirë, ma moderne. Ta është atëhere, ke pas me fshinjë. Dhe bërë lëgë dhe e lëqë shpija, u bashëm me lëqë e thminja të bake, akon jetë aranë, për në zëherë dhe adi u mësëshëm në rviti që rrë që ta se ma jemi kënjallë që ju, adi me tha, e ta është në jetë a më dërëni. Ta është i shpija toni kanë bo më dërëni që, kështë në imi ta që kje që të, ati dërdanit atje, e këti të mëllit që ty. Këtë nga të nga ti paske? E vëglit që ty, kom për tash jem dyrë, jem smut që një javë ditë, sën pa dalë fërët me shku. Ani, kur të furdo që më në shku? E tash, jita më dyrë, në jita më njërë shumë, me dhuma, me sene, me papunin, tash ma ti përpuna, e dalë unë s'kum jikë dhe plakë i ka punin shumë në Gjermani, mi ka këqyrë të mini, i ka marto, ju ka një mund ka pak edhe këty në një po për me dalë, se kanë dalë në zezën tanë. Kushtrimi më kam so fërtë, tiper, po i shkonë lasë dë një shkëj, djali ati djali dytë. Hajtë mësë në gëti, del jashtë. Dullë, dullë. Dullë, e pëshes që më një fjallë dhe pa mërzitët. Së kim shamë e ba? E kushtrimi më kam so shamë. Po u mërzitë, se këta dy si gjeneratë i patë, Lavin e malë dvetin edhe djallin e kësaj. E tani, kajke, ja që një telefon e zinsh në ty kajtë, ty kaj shka ki, du me lan shkullën, edhe du me shku të Dardani në Itali. Si u ka naj pa Dardani? Jo, rike. Ma me neonën, thesh nëse, neonën kom qef ty me të ban, profesora, doktor, ti je mu ban, se jo, me shku në bësht ti dhe kamës, nuk duhe. Vëllahi, nuk pa t'halë. Hini djali kredit, edhe e qumë. Ani tash është ma mirë atje, po? Fati tina, e kemi gjithë një njërë, zëjzën me qitë, me pasësht djali dvetë, i qabit që ta kanë.
A nis në 3 urat sabahit, e në 3 akshamit kam rrin një tali. Thash fati jetimit zaharë, adi nuk ka hikë. Ta që jërë në zëzën kanë hecë, kanë hikë. Kure kemi nisë të mallin ma, voj që ti na, e jemi thish në jubër në anë, sësë e myta, thëjke, e hopa me një këmë plionë një tha, së di sa shkejke, thëj, gra ka i mas pari ka nisë. E jena mërzit për ta djemë bëllë, po... A me ta shqyqërë sa djenë mirë edhe po vinë mjë po? Edhe pa vinë me na po, e për në respektujnë mirë bëllë, e kanë kire, e kanë gratë tanat me lije, tana me njërë. Edhe gjyshe si më nga në kërgjë? Edhe gjyshe sen si më nga, edhe këta dy të më dhajtë, grune ka mësot, se tashtë që këna marë për së dytë vetë të në shkullë, nuk janë... Në barë, në hisha ta mes një qukë, ta kanë pare bëllë, më njërë bëllë janë, keqë që janë, shpijat i kanë maru gjithë sa kështë në 300 për viti. Mes më një të vetë, ta është pa lypo më qëtësi. Me pas, të jenë amëso, më njërë nuk janë keqë qëqë. Luke, këne këshë falendru për mes kamires, këne këshë përshëndit? A dhe ki shumë jashtë atje, përshëndet? Kam shumë, mas pari përshëndes, djemë të me. Të retë, se këta përkohë e parë, njën këta, rejat e minja, vajzat e minja, dyjat, mesat, të rijat këtina, dy vajza janë, tri kukën, dy janë kje, një e kemë fakultet, një kam të ati djallit vëgëll, e kom fejo qitash, më kanë këqyrë minjër kërë më kanë esmontë, edhe këtu i përshëndes tana misat, edhe atë ustër misat njënësët, i falenderej vinë, umë këqyrin, umë respektuin me gjithë shka, vajzat ma kanë mojtë shpirtin gjallë me zërë, spitali më kanë nejë, sa kom nejë, une këtu i në rru me renë, se cela, se kom pasë mujnë e ranë. Ma më kanë dha me zëra, a janë kujtu në i sena sët tana, kujtu një hypin kire, që dhe të i kanë letë, nënë që nështë të kanë sështë, po ju, se kam pare, nuk dohe, tanë, ta kuj pare, tanë. A nështë që që i ki? Shumë herë, pas i senet ma, se zdo se kam një herë, që lypi, unë jetë i s'pa lypi. E i falenderej të gjithë, tanë. I falenderej edhe ata shuk të djallit tonë, si këtë në rritë bashkë, si kom djem të gjallarve tonë. E kom qo mirë me ta, nuk kom pas kur nga të rejsa, mirë e këna qo, këna kalio. Të gjitha pe harrej në kom. Edhe gërbet gjitë, më si harra? Edhe gërbet gjitë. Dardanin, kushtrimin, tavlantin, kreshninkin, lirimin, na, a kam, a? Qëndrimin, denisin, festimin. Të gjithë i falenderon gjyshja edhe i përshëndet. I falenderej edhe i përshëndes edhe i urej i gjatë edhe një matë më rame një dëshire kam që milion ashtu si janë. Shënësh e minjër si mulla me thmit vetë, me gratë veta, me posë shnitën e minjër, te këtërti në fundë se nejherë pa u dërzu s'kem qare. E veç t'i langën e mrapa e mas të shësi sen ta. Amin i shala. Qitë dëshire kam të funit ljotë në përqita, i shala ta në kalujnë mirë, e unë sa ka thonë zëti. Nështë ta kom harru në i se. Amin. Luke, se gollë, qëta shë nga falendërën? Këshërë mu? Une të falendërën shumë për kuën, edhe që më të reguve për jetën tonë, në nështë të këna lodhë pak, vesh nga i bëhala. Ja, që më dhjë halal e kyftë, edhe u falendërën edhe jove, edhe i shala keni jetë gatë, e të shëndechme, e të rahati me burrat juje, me shka gjani atë familje, edhe vjihrat pak, për hatër të borit edhe mas i dishi, se nështë ta qaj haj, tash, pu, e mas mërë në vishë mi kishë i rysh vihrat se gjëna, ose hatër që ati borit, ta i bërë ngësit, që në ona tani
I hu pak dashni janë dajove.